Përshëndetje shqiptar kudo që ndodheni. Ju përshëndes sot nga Amerika. Shqiptarët e mi jam larguar pothuaj ka 3 ditë. Ishe në Evropë me mision për çështjen e Shqipërisë. Dhe sot unë ndodhem në Amerikë kam që dje. Të dashur shqiptar, ditët që prisnit për të shpëtuar nga zgjedha e 36 viteve me Sali Berishën, me Edi Ramën, me Nanon, me Ilir Metën, erdhi dita e juaj e çlirimit të dashur shqiptar. Erdhi kjo ditë që mezi e prisnit. Unë u kam thënë dhe më para. U kam thënë të dashur shqiptar që çdo gjë do vi atë që duan shqiptarët. Për arsye 35 vjet, shqiptarët janë të skllavëruar nga shqipfolësit, nga anti-shqiptarët, nga mizat e kalit, e kanë vjedhur Shqipërinë për 35 vjet. I dëbuan në mënyrë të ndryshme përveç 90-ës të dashur shqiptar që u larguan shqiptarët kur u hapën ambasadat. Por dhe vitet e fundit në mënyra të ndryshme i kanë përzënë shqiptarët i kanë përzënë shqiptarët, i kanë larguar nga toka e Shqipërisë. Për arsye që të mbajnë vetëm llumin e llumit që ka patur toka e historisë. Njerëzit të pabesë, njerëzit anti-shqiptar, njerëzit që bashkëpunojnë me sërbët dhe me grekët. Shqiptarët e mi, Doli përsëri Edi Rama, siç del gjithmonë, se parat nuk i kanë munguar nga të vjedhur jo miliona dollar, por biliona dollar të dashur shqiptar. Doli dhe mashtrovi dhe tha që vajta e në Greqi Edi, ti nuk tregove se ça bëre, kurse ne e dim or Edi. Ne dëgjojmë edhe gjënë më të vogël. Unë kam thënë gjithmonë që ne edhe një gjilpërë të hedhësh në majë të Dajtit e nëpër kodrat e Greqisë të atyre që shqyen shqiptarët tonë të Çamërisë. Ti bisedove me atë dhe i thua shqiptarëve sa para ke dhënë. Në bisedën që pate me kryeministrin dhe me 2-3 persona të tjerë, edhe së bashku me ambasadoren e Amerikës që është emëruar në Greqi, vizituat bisedën dhe thatë kur të kthehesh në Tiranë, të vini të merrni përsëri para. Shqiptar, unë u kam thënë jam me mision serioz. Jo sot, po unë kam dekada. Shqiptarët e mi nuk dua ta përsërit një mijë herë, unë jam në vendin e duhur. Në vend që unë nuk marr urdhër, po unë jap urdhër. Mua nuk më intereson, nuk më intereson se kush vjen nga Amerika për biznis, siç erdhi ai i ziu nga New Yorku dhe Edi Rama brenda 10 minute i dha pashaportën shqiptare. Që s'ka bërë vaki. Kurse shqiptarët që janë në Kosovë, patriotët që kanë luftuar me shekull me sërbët, në Maqedoni e Aleksandri shqiptarët, në Mal të Zi, duhet të paguanin 5.000 dollar edhe përfundimisht i tallin, nuk ua jepnin. Domethënë, e firmosur gjoja nga presidenti, si Ilir Meta, e të gjithë kanë bërë para me shqiptarët e Kosovës të Maqedonisë e të Malit Zi. Kurse Edi Rama për 5 minuta i dha pashaportën një të ziu. Nuk është ofendim kur them një të ziu, se në Amerikë po t'i thuash i zi, ai është krenar. Po t'i thuash një fjalë tjetër që quhet negër, me atë vritesh sepse ai nuk është negër, po ka ngjyrën e zi dhe është krenar. për ngjyrën e tij që ka. Po që të vijë kryetari bashk ish kryetari i bashkisë të New Yorkut dhe të bëhet në shtet dhe të, të vjedhi paratë e shqiptarëve, kjo do kthehet përsëri. Shqiptarët e mi, Edi Rama mashtroi sot, siç e ka zakon, ai është një psikopat, ai është një rrugaç që ka jetuar nëpër urat e Francës, i palarë, tek soli siç tha Nanua, me thonj të paprerë e me këpucë të grisura. Vodhi kur ishte kryetar i bashkisë, së bashku gjoja kishte një këshilltar të Izraelit që ndodhej në Kaliforni dhe ne i themi çifut. Edi, ti vajte në Izrael e bëre djalin çifut. Vajte në Greqi edhe bën dallavere. Pasi ike nga Greqia, erdhi e emëruara nga Amerika ambasadore në Greqi, erdhi përsëri, jo siç erdhi radhën e parë në orë 11 e gjysë të natës, por që erdhi me minifund, por erdhi me kostum, me këpucë me taka, po kur doli nga dera, e ktheu kokën përsëri brenda, kush ishte atje brenda? Unë këtë përgjigje e dua nga kryeministri grek. A mos ishe ti brenda që të mos dukshe? Dhe prisje thesët me para për të mbushur makinat? Dhe Edi Rama priste në dera? Dhe sekretare e tij? Dhe u përqafuan që nuk lejohet zyrtarisht që një ambasador o ambasadore të përqafohet me një kryeministër në Evropë o kudo qoftë. Ka një rregull, ka disiplinë. Kur vjen ambasada, të dashur shqiptar, është i shoqëruar me 3-4 veta në bisedën që do bëjë. Është rregulli i Amerikës. Ajo erdhi përsëri për të vjedhur. Ajo nuk ishte zyrtare, po ishte vetëm për korrupsion, sepse Edi Rama ka biliona dollarë në shtëpinë e tij dhe të shpërndarë e në New York e në Amerikë. Që kanë njerëzit hotela kanë erdhur, disa kanë erdhur në 91-shin dhe sot kanë hotele me 20-30 kate. Pra këto janë të Edi Ramës, e të Sali Berishës, e të Ilir Metës. Pra shqiptar, unë e di që ju nuk po e duroni dot Edi Ramën, por po e them hapur, Byroja Kombëtare, që ne do të quajmë FBI-a, më vonë, Byroja Kombëtare sot ka qenë më shumë vende. Sidomos me njerëzit më të afërt të familjes Balluku. Po ashtu e në vende të tjera të Ilir Metës. Po ashtu e në disa të tjerë që nuk thuhet të Edi Ramës, të Sali Berishit dhe djalit Berishës. Të dashur shqiptar, erdhi koha e juaj. Unë nuk kam thënë që unë krijova qeverinë teknike. E krijova qeverinë teknike me 13 ministra. Për arsye qeveria teknike do të jetë për 3 muaj, për të zgjedhur 80 deputet, 41 senator, për të zgjedhur direkt nga shqiptarët, për të zgjedhur kryetarët e bashkive të gjithë Shqipërisë, kryetarët e komuneve, s'ka nevojë të jenë me parti, për të bërë për 3 muaj kushtetutën amerikane dhe kushtetutën e Sali Berishës, të Nanos, të Gjinushit, të Cekës, të Sabrigotos, t'i hidhet në kosh të plehrit. Për arsye se ajo është bërë në Serbi. E u bë dhe plus 7501-shi, që unë kam qenë vetë prezent në Tiranë, me nëntor të 90-ës. Pra, të dashur shqiptar, ajo kushtetutë është kushtetutë për të vjedhur. Dikush mund të thotë si ka mundësi, po ju e shihni vetë dashur shqiptar. A doli Ilir Meta në gjyq, mizat e kalit, spiunët agjentët, që janë 83 veta të quajtur analistë e gazetarë. të emëruar, të quajtur jurist avokat, të quajtur të medies, të quajtur të rinj. Ata janë anti-shqiptarët. Ata po bëjnë propagandë. Pse Ilir Meta ishte i verdhë? Të dashur shqiptarë. Këta tjerët do kenë fat të arrestohen këto ditë se kur të vijmë ne shumë shpejt për të ndihmuar shqiptarët për ta kthyer Shqipërinë në Shqipërinë me kufi natyror. Ilir Meta dashur shqiptar është në burg. Unë nuk kam thënë më përpara. Ilir Meta është në burg sepse ka vjedhur. Ilir Meta unë kam lajmëruar më përpara si për Edi Ramën, si për Berishën, si për Ilir Metën para se të hynte, t'i dorëzonin se dishe se që kanë vjedhur. Të vinin përsëri, për shembull Ilir Meta, kur është bërë kryeministër ka qenë me sandalle kineze, me një palë pantallona doku. Dhe ka miliona e miliona e miliona dollar dhe euro. Vila dhe hotele në Bregdet. Gjoja me emër të ndryshëm që ne i dim. Pra, të dashur shqiptar, unë po e përfundoj me çështjen e Metës. Do shikoni të dashur shqiptar Sali Berishën. Sali Berisha, Ilir Meta ka gati 8 me 19 muaj. Sali Berisha për 2 muaj do të ndryshojë fytyrën komplet. Atë që i ka bërë popullit shqiptar. Atë që e ka coptuar PD-n. Atë që i largovi një pronarët e realitet dhe i quajti pronar, ish pronar. U mori pronat dhe i shiti më të katra anë dashur shqiptar. Pra, do habiteni kur të fillojnë arrestimet Edi Rama, familje grua e tij, që ka pasuri në New York, ne i dim. I dim hotelet, i dim në Manhattan, i dim New York. Sidomos një Fevziu, një anti-shqiptar, një agent, një spiun, palo spiun, që që në kohën e Enver Hoxhës ka qenë me gradë toger në universitet. Ai është në New York për një periudhë, po vete më shumë hotele, që hotelet nuk janë të atyre personave. Sepse në Amerikë të punosh, nuk, nuk mund të bësh një hotel në Manhattan me 30 kate. Pra, ka erdhur sepse ai është një spion, po unë i paralajmëroj njerëzit në Manhattan e New York. Mos u merrni me Fevziun. Fevziu ka ardhur qëllimisht që ju të nxjerrë në skenë, që ju keni qenë në përgjyqet, keni qenë bankruptcy, keni qenë të arrestuar dhe Fevziu u nxjerr përsëri në skenë që të shikojnë përsëri organet kompetence të Amerikës. Të dashur shqiptar, unë ju kam thënë Kosovës. Kosova ka dy vjet. Zgjidhu largohu, mblidhu, shell, janë të dashur bashkatdhetar, kryeministri Kurti. I kam thënë me kohë, kur ai nuk do flamurin e Shqipërisë, me shqiponjë krenare, për arsye se kur është kryeministër ka të drejtë të veri flamurin e tij, po ai nuk e do. Ai s'e ka deshur. Ai nuk e ka deshur, po kosovarët duhet t'i thonë vilat që ka në Evropë, dy vila, që kushtojnë të paktën një vilë 5-6 milion dollar. Po unë i thash Ramushit, Unë i thash Ramushit, Ramush, merr flamur, mbrëm duhet të kishe marrë flamur, Ramush, duhet të kishe marrë flamur, sepse ti je nga një familje patrioti, pavarësisht se të është përhapur që ke vjedhur, ajo zgjidhet shumë kollaj. Po Ramush Haradinaj. Duhet të kishe marrë flamurin dhe ta vendosje mbrëmë para Kurtit, para atyre që s'e duan flamur e Shqipërisë, ta vendosje me shtizë e të thoshe ky është flamuri tonë. Të paralajmërova. E kam paralajmëruar gjithë Shqipërinë që Kosova nuk zgjidhet po mos vuri flamur kuqezi, flamur me shqiponjën krenare. Shqiptarët e mi. Demonstrata fillovi nga patriotët e Shkupit. Të Tetovës, të Strugës. Siç e thashë, para se të nisje nga Tirana, ne jemi kontakt me studentë, me profesorë që e duan kombin e Shqipërisë më shumë se marauzhgat edhe shqipfolësit të tiranisë. Ata po organizojnë të gjithë. Unë jam takuar me shumë profesorë, me shumë studentë excellent, me studentë që shpresa e kombit. Ata të dashur shqiptarë, janë gati dhe më ka lajmëruar, janë gati që të vijnë në Tiranë, Universiteti i Shkupit, i Tetovës, i Strugës. 7 universitetet e Kosovës. Universiteti i Malit Zi, i Podgoricës, shqiptarë, duan të vijnë në Tiranë dhe më shkruajnë sa më parë shqiptarët që janë jashtë atdheut në Evropë. Sidomos shqiptarët e mi që janë në Amerikë, që i njoh. Pavarësisht se 99% të shqiptarëve nuk më kishin parë si fytyrë, por meqenëse unë kam kohë që dal para publikut shqiptar, po më njohin si fytyrë. Shqiptarët kërkojnë që të vijnë urgjent, sa më parë, në mënyrë paqësore, të mbushet ajo Tirana e tiranisë, ajo Tirana që ka coptuar Kosovën, Maqedoninë e Malin e Zi. Aty janë bërë poshtërsitë nga Edi Rama, nga Nanu, nga Sali Berisha. Ata janë shkaktarë që s'e kanë dashur Shqipërinë me kufi natyror. E në kohën e regjimit komunist të Enverit, apo të Ramiz Alisë, ishin shkaktarë që e coptuan Kosovën. Por Amerika, ushtria speciale e Amerikës, që unë ishe në dijeni, dhe jam në dijeni të çdo gjë. Hyri urgjent, Clintoni ishte president. Clintoni, kur e lexonte para publikut amerikan, se janë në luftë me Serbinë, ata kishin 5-6 orë që bombardonin. Pra shqiptarë, Umbri, u rrethua dhe Thaçi, Nuk ka qenë në ushtri, po Thaçi ishte kryesori i organizimit për UÇK. Amerika atë e kishte. Sekretari e shtetit Albright vizitonte tamam si me fëmijën e saj, me Thaçin. Pra UÇK-ja e luftovi për të mbrojtur veten, familjen, fëmijët e tyre, niprat dhe stërnipat, nga serbët. I ngjavi Kosovës më 99, fillovi 89, edhe më 99, të dashur shqiptarë nga Prishtina, deri në Tropojë, nga Tropoja në Dibër, nga Dibra në Malësi. Nga Malësia e Madhe, të dashur shqiptarë, në Kukës, në Mirditë, në Shkodër, në Tiranë, në Vlorë, Korçë, Elbasan, kudo, kosovarët arritën. Por serbit, duke larguar karvani, e njëjta si me Çamërinë, më 44, që nga Çamëria deri në Ullishte të Vlorës, duke vrarë grekët e duke çarë stomakun e nënave shqiptare. Të njëjtë ndodhi e në Kosovë. Edhe sot në Kosovë, familjet patriote që luftuar me UÇK-në, akoma janë. Pallatet, shtëpitë e tyre me, me plumbat e tyre. Dhe s'e kanë ndihmuar fare. T'u ipin pension modern, t'i ndihmonin familjet që kanë dëshmorë, sidomos Ramushi ka vëllanë. Ramush, përsëri po ta përsërit. Kam biseduar me ty në telefon. Urgjent, ngrije flamur erdhi koha. Erdhi koha për të bërë qeveri teknike dhe në Kosovë. Erdhi koha për të bërë qeveri teknike në Mal të Zi, në Maqedoni, në Shqipëri ne kemi krijuar menjëherë, mbas qeverisë teknike, me kushtetutën amerikane që është bërë në print, do tregohet në Shqipëri. Shqiptarët më kanë thënë dhe më shkruajnë gjithmonë se e duam kushtetutën amerikane. Të dashur shqiptarë, kushtetuta amerikane është si dikur në Mirditë që ishte ligji një për të gjithë. Pra, shqiptarët e mi, Erdhi koha, ngrihuni pra. Jo për revoltë, siç thoshte Saliu, po ngrihuni me flamur, me të majtë e me të djathtë të dy flamurët, flamuri shqiptar dhe flamuri amerikan. Ashtu si në Shkup, që ishin me mijëra e me mijëra flamur shqiptar e flamur amerikan. Ashtu si në Tetovë, Ashtu si në Strugë, ashtu si e në Horë që u bë, u ngrit hori. Ata janë shqiptarë. Ne jemi shqiptarë, dashur shqiptarë. Erdhi koha, a e dëgjuat edhe nga Greqia, një filozof që tha, erdhi koha e Shqipërisë të madhe. Kurse unë them e Shqipërisë me kufi natyrore që na e ka krijuar Zoti. Erdhi koha e realitetit. Lufta e tretë që ka filluar, edhe do të coptohet Evropa. Miqtë tanë janë dy të dashur shqiptarë. Gjermania është gjaku jonë. Austria është gjaku jonë. Ata i kemi miq. Ata na kanë mbrojtur Princ Vidi, pavarësisht se disa sharlatanë Në Tiranë të quajtur të quajtur historianë, që e thonë për së prapti, arritën si një Paskal Milo, arriti edhe për Skënderbeun që e ka bërë sërb. Na del në televizor, Paskal Milo a me një shall në qafë, quhet poet, historian, shkrimtar, të gjitha i ka me vete. Të dashur shqiptarë, po të pyesh nga këta mizat e kalit, shqipfolësit, anti-shqiptarët, po t'i pyesh, janë me pozitë, shkrimtar, letrar, janë bërë vetë. Venë një shall në qafë dhe behen. Këta janë anti-shqiptarë. Paskal Milua duhet ta di fare mirë, kur ishte ministri i jashtëm. Çfarë bëri në Romë? Ne i kemi të gjitha tape record. Po na del nëpër televizor dhe bëhet si shkrimtar. Edhe na thet edhe për Skënderbeun është sërb. E për të tjerë, e për të tjerë. Milo, shikoje Ilir Metën. A, më keq se Iliri do bëhesh. Jo ti, po të gjithë ata. Është edhe një kastravec që është larguar nga Shqipëria si historian, si shkrimtar. E thotë, Kosovari nuk është shqiptar. E pra, ajo Tiranë i ka captuar. Të dashur shqiptarë, unë ju uroj nga zemra, sa më shpejt unë do kthehem nga Amerika, siç e thashë, jam me mision, siç e kam thënë, ambasada e kemi në Tiranë, në rrugën Elbasanit. Ajo është ambasada amerikane, të dashur shqiptarë, në atë tokë ku është ambasada amerikane, me 1922-shin, ka ardhë ambasadori i parë. Edhe aty është ambasada ka 35-6 vjet. Që ambasadori i parë që erdhi nga Serbia, ambasadori amerikan, që i rrinte mbrapa Berishës me qëllim që të bëshë demokraci reale. Ajo ambasadë është në fuqi, ambasadorja është aty, Nancy, mos mendoni dashur shqiptarë, që erdhi një. mashtruse, për të marrë para dhe Edi Rama, ajo e quajtur ambasadë në Greqi, ajo do mbajë përgjegjësi penale, personale, ajo është një persone e martuar shumë herë në Kaliforni e kudo, një mashtruse që paratë financimet e Washingtonit i ka përdorur për çështje personale. Ajo është në verifikim. Plus është në verifikim që atë ditë që vajti, që u përqafua, sikur do dashuronte e martesë me mi në fund, përsëri erdhi e u përqafua me Edi Ramën, Edi Rama zbardhte dhëmbët. O Edi Rama, Amerika s'është me ty. As sot, as dje, as dekada më parë. Amerika është me 97% të shqiptarëve. Amerika është e do Shqipërinë. E do Shqipërinë të bashkuar me kufi natyror. Jemi gjallë. E do me kushtetutë, siç e them unë, me kushtetutë amerikane. Një ligj, një për gjithë. Unë e kam thënë shqiptar. E përsëri e them. Nuk keni parë gjë. Këto ditë do arrestohen. Jo në kafaz, po do të jenë të lidhur edhe me këmbë dhe me dorë. Ç'u kanë bërë shqiptarëve që i kanë rjepur rrugaçëria. Po s'janë vetëm këta, janë siç thashë 80 e ca veta, që kanë qenë që në kohën e Ramizit në Universitetin e Tiranës për letërsi. Si Ylli Rakipi që ka qenë në Elbasan me nota 4. Të gjithë, si Fevziu, të gjithë këta të quajtur gazetarë, ua kam thënë edhe me emër, të gjitha do t'i ngjajnë më keq se Ilir Metës. Është me orë e me ditë për të arrestuar. Të shumtit që quhen avokat, do gjejnë më keq se Ilir Meta. Të shumtit prokurorë e gjyqtarë, më keq se Ilir Meta. Të shumtit që janë gjithmonë, kanë qenë ministra, zëvendësministra. Do përfundoj. Unë nuk kam thënë dashur shqiptar që të dy partitë ne i coptuam. I larguam. Ja pra Spiropali. Spiropali Elisa. Po të quaj Elisa, se më ke erdhur më dy mishe në vitin 1900, më 2000 në hotel Rogën. Së bashku me kryetar që ishte kryetari i bashkisë Erion Veliajn. Edhe ajo që ishte ministre e jashtme, Kaçurela, Flokëzeza, ia harrova emrin, që është e vërtetë, që ishte ministre e jashtme, më keni ardhur kur ishe me mision dhe u thashë hyni në politikë, sepse unë shpresat i kam patur në të rinj. Nuk kam bërë dallim, po donje që të ishin të rinj në kombin e Shqipërisë. Elisa, dil siç dole sot që shkrojte, dil dhe thuaj realitetin, çfarë të ngjau në kryeministri me Edi Ramën. Pse ike urgjent në spital? Trego realitetin, je e re. Dhe ç'ke vjedhur, kur ishe nëpër kufinjtë, Ministre, ç'ke marrë? Dorëzoji, se je në moshë e re. Ne i dimë ça ke marrë. Thuaj publikut, dil në skenë, se ke moshë të re. I thuaj ku i ke gjërat, kujt i ke dhënë, si ke vjedhur. Ku ke qenë në post drejtore e përgjithshme të Shqipërisë. Ministre e Kuvendit, kryetare e Kuvendit, ministre e jashtme. Thuaj Edi Ramës, ne partinë e Edi Ramës e kemi eliminuar. Partinë e Sali Berishit është eliminuar. Nuk do pranohen më në kushtetutë parti bolshevike komuniste. Por do pranohen anëtarë, do pranohen intelektualët, të rinjtë e të rejat që janë jashtë atdheut, që dinë nga 4-5 gjuhë, të rinjtë që ndodhen në Shqipëri, të universitetit që kanë mbaruar e s'kanë ku punojnë, por kanë hyrë nëpër punë, call centri, shqiptar. Më dëgjoni me kujdes. Të gjithë call centrit e Shqipërisë. I kanë këta që kanë satelitët e tyre. Edhe një Shehu që ka bërë një parti, pavarësisht se nga gjyshi është familje patrioti. Edhe ai call centri. Të gjitha call centrit. Drejtori i policisë është në dijeni. Të gjithë do bllokohen. Sepse në emër të shqiponjave, e kam fjalën të tokës të Shqipërisë, kanë vjedhur, ka, ka bërë korrupsion, kanë vjedhur Evropën, kanë vjedhur miliona e miliona dollarë. Drejtoresha e call centrit, edhe e internetit Uno, e internetit është gruaja e atij të Librazhit. E them të Librazhit të Ballës e kam fjalën, po e them të Librazhit sepse kur erdhi Balla në Tiranë që u zgjodh deputet në Librazh, kur ishte Nanua, ai erdhi me këpucë, me opinga pe Librazhit, me dhe të kuq. Ai ka miliona e miliona dollarë. Dhe gruaja e tij është drejtoresha e përgjithshme e call centrit. Pra, të dashur shqiptar, si ai, ai jo të rri i veshur, më mirë të rri i zhveshur, sepse do ketë një palë kominoshe dhe një biruc as dritë, as gjë. Pra, Peleshi, të bëhet gati kryetari i parlamentit, që ka vjedh Tiranën, a më falni, po e Tiranën ka qenë ministri i mbrojtjes, pa qenë një ditë ushtar. Ministri i bujqësisë, pa ditur ç'do të thotë bujqësia. Ka qenë kryetari i bashkisë të Korçës. Ka vjedh Devollin, Bozhigratin, ka vjedh Kolonjën, ka vjedhur patriotët e Shqipërisë. Ai do mbaj përgjegjësi shumë të madhe. Po nuk është vetëm ai dashur shqiptar, t'i themi me emër. Janë 1400 e 20 deputet që kanë qenë për 35 vjet. Pavarësisht se do ketë dek do një, konfiskohet dhe arrestohen ata që kanë vjedhur. Që më në rrjetët, kryeministrat që kanë qenë, do arrestohen. Presidentat që kanë qenë, do arrestohen dhe do konfiskohen. Sepse e kanë vjedh Shqipërinë. I kanë vjedhur tokat e patriotëve, tokat e pronarëve të ligjshëm. Nuk kanë lënë gjë pa vjedhur, të dashur shqiptarë. Pra erdhi koha ashtu siç u kam thënë. U kam thënë, po e përsërit e njëherë, që ne e bëmë qeverinë teknike. Pavarësisht se një Agron Llaka, Llamatet dhe një parazit që që kur është lindur dhe deri më sot parazit del mua vjen shumë keq për dy vëllezërit për dy vëllezërit që janë që kanë televizorin Vizion Plus E lenë akoma një sharlatan që tall njerëzit. Nuk i vjen mirë për bashkimin e Shqipërisë me kufi natyror. E tregon sikur ai di gjuhë e letrare. Ai është një person, një alfabet. Po duke zgërdhitur, është në televizor, së bashku me një djalë të ri. Mua më vjen keq për atë djalin e ri, sepse Shqipëria ka nevojë për atë. Mos merr rrugën, je djalë i ri. Kombi ka nevojë për ju. Po jo për agronët me shokë. Për ata që bëjnë gallatë dhe nuk e duan Shqipërinë me kufi natyror. Po janë shumë si agroni. Kudo, me çdo televizor. A i shihni të dashur shqiptarë, sonte, në Tiranë, ne e dim çdo gjë. Ne i kemi gjithë televizorët që i shikojmë. Komplet, Top Channel, Klani, News 24, A2, NTV, televizion, që 24 orë nuk pushon ky televizor. NTV, televizion. I thërret gjoja jurist, një karangjaz, e tjerë me radhë, kundra Amerikës. Ah, të dashur shqiptarë, ç'kini hequr pellumit, pellumit të familjeve, po erdhi koha e juaj. Unë përsëri, Të dashur shqiptarë, i them me dorë në zemër, Vjosa Osmani, ish presidentja e Kosovës, ti je e re, Shqipëria ka nevojë për ju. Vetëm mos u deh nga suksesi që të tha presidenti i Amerikës që të dërgoi letër. Ti je patriote, vazhdo. Vazhdo, Shqipëria ka nevojë për ju. Po mos kujto se të ndihmon njeri në Amerikë. Jo, jemi ne. Jemi ne që do të bëjmë Shqipërinë. Jemi ne që dimë se ça bëjmë. Pra shqiptarët e mi, Amerika është me ju. Ushtria speciale është në Amerikë, në Shqipëri. Është në Shqipëri në çdo cep, në vendet më strategjike. Është në Mal të Zi. Kudo. Është në Kosovë në gjithë kufijtë. Është në Maqedoni kudo. Është për të bërë Shqipërinë me kufi natyror, ajo ka marrë fund, të prerë. Dash i vi mirë njeri, dash mos i vi. Ne e bëmë qeverinë teknike për tre muaj. Ato për tre muaj do bëhet me president, jo me kryeministër, me 13 ministra. Do zgjidhen për herë të parë në historinë e tokës të shqiponjave, do dalën të lirë të votojnë atë që duan. Do dalën ata që janë pe atij fshati, pe atij qyteti, pe asaj lagje, pe atij vendi. Jo si në kohën e bolshevikëve dhe në kohën e mizave të kalit, e shqipfolëse. Pra shqiptarë, erdhi koha e realitetit. Erdhi koha e shqiptarëve. Siç më keni thënë, e siç po shkruani, të dashur shqiptarë, nuk kam kohë t'i lexoj, shkruani çfarë të kini dëshirë. Si t'u shkruaj pena, shkruani. Por aman, ka ardhë koha e intelektualëve. Ka ardhë koha e të rinjve dhe të reja. Ka ardhë koha e bashkimit të Shqipërisë me kufi natyror, që stërdy, stërgjyshët tanë, baballarët tanë, kanë luftuar Edhe eshtrat e tyre nuk gjen rahat. E donin Shqipërinë të lirë, me kufi natyror, sepse ne shqiptarët jemi një racë, një komb, një fe. Feja jonë është shqiponja krenare, apo jo mo Kurti? Ajo është feja jonë, pavarësisht se janë tre fe, katolike, myslimane, krishtere, ortodokse është e njëjtë. Por aman, po them para jush, të tre fetë që janë, të flasin në gjuhë shqipe. Ne nuk jemi arabë të flasim në gjuhë arabike. Ne duam ta dëgjojmë myftin o hoxhën në gjuhën shqipe, çfarë ka thënë Zoti e Qitapi. Ne nuk e duam priftin katolik të më flasi në gjuhën italisht. Shqiptarët dinë, po të më flasi në gjuhën shqip. Ne nuk i duam krishterët e ortodoksës të më flasin serbisht dhe greqisht. Ne jemi shqiptarë. Ne e kemi krijuar Athinën, Greqinë, të parët tanë në parlament ishin 100% shqiptarë. Pra shqiptarët kanë krijuar botën. Ku ta filloj e ku ta le? Që në Egjipt, mbreti Farok, në Iran, në Iran, në Irak, në Siri, në Indi, në Pakistan, në Afganistan, në Turqi, kudo kanë qenë kryeministër e mbretër shqiptarët. E në Amerikë, që u hap Amerika, vendi i bekuar, gjenerali i parë me nënë shqiptare, George Washington, president, ka lënë amanet, ua kam nxjerrë dhe me dokument. Bushi, shqiptar, Lincoln, me gjak shqiptar. Ne jemi shqiptar, ne jemi në Amerikë, ne jemi në Evropë, ne jemi në Shqipëri. Rroftë Shqipëria ime me kufi natyror. Shumë shpejt shqiptarët e mi do të grumbullojmë. Ta festojmë në mënyrë paqësore, ashtu si doni ju që më keni shkrojtur. Të mbushet ajo Tirana e tiranisë. Ajo Tirana që ka vrarë patriotët, mirditorët, kuksianët, shkodranët, dibranët, korçarët, gjirokastritët, labrit, që luftuan me gunë kundra grekëve. Pra, të dashur shqiptarë, bëhuni gati. Ne do porositim me mijëra e me mijëra flamur, që t'i mbani në dorë. Qëllimi është që të mbahet mend në histori se shqiptarët janë të bashkuar, janë një komb, një fe. Të takohet vëllai me vëllanë që janë hasmëri për 36 vjet, që këto dy partitë i kanë coptuar shqiptarët. I kanë ndarë familjet gruan nga burri, vëllanë nga vëllanë. Një fuqe me PD, një me PS, një me Lecin, një me Shetan, e një me lloj-lloj kategorish. Bashkohuni shqiptarë. Lerini mënjanë mëritë. Hasmëritë që po vriten, siç u vranë në Lezhë. Këto i bëjnë armiqtë tonë shekullorë. Jipni dorën njëri tjetrit atë ditë. Afroni me njëri tjetrin. Flamuri jonë është shqiponja. Shqipëria është e jona, e kufijve natyrorë. Kur atë ditë të mblidhemi të gjithë, të ngremë një mur, si në Washington, mermer, aty dhe Skënderbeu, që na i bëjnë sërbë, aty të shkruajnë me gërma floriri, emrat e patriotëve, Pe shekuj, pe dekada, të shkruhen dhe të viret një lule. Të vijnë shqiptarët nga të katër anët të botës. Kemi 3 milion e gjysmë, vetëm nga Shqipëria nënë. 6 milion e gjysmë kemi nga të gjithë të tre trevat. Nga Maqedonia, nga Kosova e nga Mali i Zi. 6 milion e ca. Ejani shqiptarë, Ejani të kini hotele. Janë tuaja. Mos u mendoni se Edi Rama pushtohet e afrohet me disa që thonë jemi ambasadorë në Greqi. Apo si disa si vajza e presidentit. Ajo të shkojë punët e saja që ka probleme nëpër gjyqe. Nuk merr tokë njeri në tokën e Shqipërisë. As ka lindur dhe as do të lindi. Atë e kanë shqiptarët. Poshtë të dashur shqiptarë, poshtë të gjithë ata që u kanë vrarë, ata që u kanë vjedhur, ata që u kanë marrë pasuritë tuaja. Do t'i shihni në burg më keq se Edi Rama, se Ilir Meta. Mua më vjen shumë keq përsëri, sepse jemi shqiptarë. Por, dëmin që ka bërë, do japi llogari njëri tjetrit. Pra, Iliri ka prapë raste të dali që nesër, të mos e dëgjojë atë avokat që ka. Gjyqtarët duhet ta shikojnë atë avokat. A ka qenë burg në Itali? Që thërret e përtet që shan gjyqtarët. Të dashur shqiptarë, shkruani, a jeni gati shumë shpejt, shumë shpejt, do kthehem përsëri në Tiranë, dhe të mblidhemi, të mbushet ajo Tirana e tiranisë, të marrëm pasuritë, shtatë pronarët që janë në Tiranë, që s'i kanë marrë akoma. Të bëhet kryetari i bashkisë nga pronarët që kanë qenë tirancë, që deri tani tirancët s'kanë patur asgjë në dorë. E, shqiptarët e mi, keni vojtur. Propaganda bëhet në të katër anët. Pra, Unë kthehem shumë shpejt me mision të posaçëm dhe me gjëra të rregullt, siç e thashë, dashur shqiptarë, unë nuk marr urdhër, ne japim. Unë jam amerikan pe 2-300 vjet. Stërgjyshtë e mi im atë më ka vdekur në Amerikë. Nëna ime në Amerikë. Pra të dashur shqiptarë, unë kam dhënë gjak për tokën e bekuar të Amerikës dhe jam gati të jap gjak po të jetë nevojë. Jam gati të jap gjak për tokën time ku unë kam lerë, që quhet e Shqiponja, krenar. Pra të shpiem amanetin e të parëve, ta bëjmë Shqipërinë me kufi natyrore, ta bëjmë Shqipërinë vetëm për shqiptarët dhe asnjë për të huaj. Dhe fjalën e fundit po e them, e kryeministër grek, fute bishtin ndër shalë dhe mos hajt në tokën e Shqipërisë, mos hajt si hajdut, se ta kam thënë, do të ngjaj më keq se gjyshi, yt atë edhe ti në atë rrugë. Mos më sill mua në tokën e, e Shqipërisë, disa sharlatane që vijnë e përqafohen në atë tokë. Nuk e ulën dot autoritetin e Amerikës, portorikanet e kushdo qoftë. Amerika i ka ligjet, ka kushtetutë, ka rregull. Amerika të bën atë që s'ta pret mendja, të ngre, të bën senator, të bën ambasador, të bën president, e më në fund e gjen veten. Natën e mirë të dashur shqiptarë, mirupafshim shumë shpejt, po të ketë ndonjë diçka me rëndësi mund dal përsëri. Jam dispozicion të kombit tim që quhet Shqipëria e kufijve natyrore. Natën e mirë dashur shqiptarë, këtë them nga Amerika, ditën e mirë, shqiptarët e Amerikës u erdhi dita juaj, dita që ju të ktheheni, që jasteku juaj është bërë tërë lot. Të dashur shqiptarë, natën e mirë ju shqiptarët e mi të Evropës e të Shqipërisë kudo që ndodheni, të Maqedonisë, të Kosovës. E në Kosovë, siç kam thënë, do ketë qeveri teknike. S'ka rrugë dalje, po s'u vu ky flamuri që kam mbrapa shpine. Pra, e njëherë, ditën e mirë shqiptarët e mi në Amerikë. Mirupafshim përsëri nesër në të njëjtën orë. Natën e mirë o shqiptarët e mi që jeni në Shqipëri.